Forca më e re politike në vend, Partia Zgjedhja, e ka qelur degën e saj në zonën e plazhit në Durrës. Në takimin e organizuar me këtë rast krahas antarëve dhe simpatizantëve të kësaj force politike, merrte pjesë edhe kryetari i saj Koço Kokdhima. Në fjalën e rastit ai ka vlerësuar rolin e zgjedhjes si një alternativë të re për shqiptarët. Kokdhima ka theksuar midis të tjerash se zgjedhja mund të jetë forcë e katërt politike, por për nga vizioni është forcë e parë. Misioni kryesor është largimi i kësaj kaste kriminale politike që e ka çuar vendin në skëter dhe po i humb identitetin, duke krijuar një politikë të re që do u jap shansin shqiptarëve dhe veçanërisht të rinjve që të jetojnë në vendin e tyre, ka shtuar Kokdhima. Ne nuk do bëjmë koalicion me asnjërin. Ne duam ta përmbysim PS-n. Duam ta përmbysim PD-n. Duam ta përmbysim LSI-n. Duam ta përmbysim kastën. Duam të përmbysim këtë, e dini ç'është kjo kasta? Janë një bashkësi. Një bashkësi. Partish, pushtetarësh dhe oligarkësh që praktikisht komandojnë dhe qeverisin gjithë çka në këtë vend. Kontrollojnë pasurit, kontrollojnë tregjet, kontrollojnë pushtetet, kontrollojnë shtetin, kontrollojnë qeverit, kontrollojnë gjithçka. Ky grusht njerëzish, po, e ka katandisë Shqipërinë në këtë derexhe që as nuk i njeh, as nuk i pranon dhe as nuk i do djemt dhe vajzat e veta. Duke ju referuar koalicioneve të mundshme, Kokdhima ka theksuar se nuk do të bashkëpunojmë me partitë vjetra që e kanë katandisur Shqipërinë në këtë katastrofë dhe as me partitë shtojca pa identitet. Në takimin me rastin e çeljes së degës së re të Partisë Zgjedhja në Durrës, kanë përshëndetur edhe Denis Çelçima, kryetari i degës Partisë Zgjedhja në Durrës, dhe Klajdin Albani, kryetari rajonal i Partisë Zgjedhja për qarkun e Durrësit. Në fund të takimit janë shpërndarë dhe tesera për antarët më të rinj kësaj force politike.